Po gradesi kung fu në ndrejtimin e trajnerit Dritan Lushka, por edhe ndihmës trajneres Poliksena Laraku, mori pjesë dhe startoi për vitin 2023 në kampionatin e disiplinës së boksit, miq për jetë që u mbajt në Tiranë. Aty ekipi ynë mori pjesë me 5 sportistë, të cilës si gjithmonë dhanë një paraqitje dinjitoze. Ky kampionat u organizua për të gjitha gruponshat, por edhe për të sjell mesazhin se ardhmja e të rinjve është duke u aktivizuar me sport për të patur një trup dhe mendje të shëndetshme. Ekipi i Pogradecit Kung Fu kthehet me shumë medalje nga ky kampionat. Denian Mekolli, Mario Çuli dhe Alex Novaku me vendet para. Amar Hoxha dhe Enea Kalanxhi me vendet të dyta, ndërsa sportistja Alia Lushka shkoi në barazim.